Benedicta Bukurmani, grupi televizionit unit për në Detroit të shteteve të bashkuarat Amerikës, për të gjiruar një film dokumentar për Babare Gjepin dhe 20 vjetorin e themelimit të tekjes Bektashian. Shqipërisë nuk i kanë munguar njerëzit e mëdhenj, të cilët punuan dhe jetuan me emrin e saj në gojë. Shumë prej tyre, diktatura komuniste persekutoi, i ndoqi e i vrarë. Ata të cilët mundën të largohen nga feri komunist, morën epitete nga më të shëmtuar. Një nga këta njerëz të nderuar është edhe hirësi e ti, Babare Gjepi, sot kryetari të tekjes Bektashiane, në Detroit të shteteve të bashkuarat Amerikës. Një që jakë kanalër pëtapëm, marjë fotografira. Fotografi. Jo s'ka një ikë. Po qëmë në ngrijem vetë klasa ku. Po shte bëjë. Që ju shtynë juve, felinit Shqipërin, dhe cila qenë shkacit që u shkatrua të qia e Gjirokastrës? Une e dije që komunizmi përbinte është i dëmshëm për fe e për komësi, se asë komësi kanë atë asme. Pra lajna, mua një shafimen që përtavë se të linë komunizmi në Shqipë. Edhe desdisa, fshatë për fshatë, që në Lazarat, në Libëhov, në Pravishtë, në Kurvelesh, në tëra prafej të Toskëris, që njohë ju, dhe ju them që shikoni, mos u bëni komunist, se po u bëjt komunist, as fe nuk kanë ata, as Kovësi kanë, asë që janë. Nga New York, Boston, Chicago, New Jersey dhe Cleveland. Fjala e babait e hapi këtë aktivitet. Një dritim, një ditë përkëzimore e tina tregon që Bektashizma u hap edhe në këtë vënd të bekuar Amerikës. Përshëndetën imam Bebi Smaili. Shkëtëpore të etale. Nuk kanë qëtë në përpara. Gjertë që ndroja, për fejtu si kishës katolike. Të kongët dhe, si do të ta, imam i e të ditë marri e ato kontarë. Lublin Lidja, ambasadori Shqipëris në Washington. Gratë parë, se se ndohem me bashkëdhetarët, jam shumë... Francis Trix, Hysem Selko, Hysni Aliko dhe Mërgin Korqa. Një moment i veçantë i festës ishte kur Zofia Krenbarda i dhuroi diçka simbolike për të qenë.